Qytetarja e lash makinën 5 minuta dhe polici më vuri gjobë, të tjerëve u tha të lëviznin mjetin. Nuk kanë fund denoncimet e qytetarëve të cilët ankohen për policinë, e cila vendos gjoba duke marrë shembull shprehjen ca të nënës dhe ca të njerëkës. Edhe së fundmi një qytetare shkruan se ka filmuar pamjen nga momenti kur policia i ka vënë gjobë vetëm asaj, ndonse të parkuar gabim kanë qenë dhe makina të tjera. Qytetarja thot e ka lënë për pak makinën e parkuar dhe policët kanë shkuar ta gjobisin ndonse ajo ishte prezent. Sipas denoncueses, gjoba ka qenë personale pasi në shkelje të ligjit në atë moment kanë qenë dhe makinat e tjera, që sipas qytetares, policia atyre u ka thënë vetëm ta lëviznin makinën, por nuk u gjobitën.